Rjeti po çmendet pas kësaj videoje, si që ndron e vërteta e puthjes së Bora Zemanit me balerinin e njohur. Një video e moderatores Bora Zemani duke shkëmbyer një puthje në Buze me balerinin Graciano Togani është përhapur me shpejtësi në rrjetet sociale gjatë ditës së sotme. Kjo video shpërndar në të gjitha rrjetet sociale si TikTok apo Instagram, duke marrë shumë komente dhe reagime nga ndjekësit. Në fakt, videoja i përket vitit 2016, kur Bora Zemani ishte konkurente në spektaklin e kërcimit Dance With Me, krah Alban Ramosaj. Pamjet janë shkëputur nga një performancë e saj në këtë program, ku Graciano Togani ishte aso kohë pjesë e trupës profesioniste të baletit. Megjithatë, duket si gjithçka ka qenë pjesë e koreografisë që ato do të realizonin. Në përfundim të performancës, koreografi dhe antar i jurisë, Albinako, shprehet në formë batute se puthja nuk ishte pjesë e performancës. Megjithatë, moderatorja përgjigjet me shumë sportivitet se mund ta bëjë përsëri koreografinë siç e kishin vendosur.